Rreth 4.000 është numri fermerve që do të përfitojnë nga skema kombëtare e mbështetjes. Sipas ministrit të bujqësisë Bledi Çuçi, për mbështetjen e tyre janë parashikuar 743.9 milion lek dhe ata që do të përfitojnë më shumë janë blegtorët. Aplikimet, të cilat kanë nisur që nga dita e djeshme, bëhen online në e-Albania pa pasur nevojë për dokumente dhe do të zgjasin deri më 19 qershor. Unë përfitoj nga rasti të nxjist të gjithë fermerët, të cilët do të jenë përfitues të kësaj skeme që të aplikojnë. Dhe përfitues kësaj skeme, po ja kujtoj edhe një herë, në radhë parë janë fermerët që merren me blegtori. Mbështetje kemi edhe për serat për ndryshimin e plasmasit, duke e kompensuar humbjen që marrin nga TVSH-ja për shkak të taksës që është vënë plasmasit. Gjithashtu, mbështetje do t'japim për certifikimin dhe për rritjen e konkurrueshmërisë, për certifikimin me Global Gap të produkteve bujqësore shqiptare. Mbështetje do të marrin edhe këtë vit bletaria dhe ato do të marrin drejt për drejt në bazë të numrit të koshereve. Por si bëhet aplikimi? Fillimisht kryet regjistrimi në e-Albania si qytetar me të dhënat e kartës e identitetit. Më pas e zgjidhet lloji i fermerit, vendodhja e fermës, masën si dhe sasinë për të cilën aplikohet dhe në fund klikohet dërgo.